Mein Schatz, in diesem Moment, in dem ich diese Zeilen hier schreibe, zittern meine Hände. Denn in einigen Stunden kommt der Moment, auf den wir gewartet haben. Wir werden heiraten. Wenn ich in deine Augen schaue, fühle ich, dass Gott mich sehr liebt, weil wir uns ein gemeinsames Schicksal teilen dürfen. Seitdem ich dich kenne, hat mein Leben eine besondere Bedeutung. Du machst mich überglücklich, mein Schatz. Dafür bin ich dankbar. Das Vertrauen und den Respekt, den du mir entgegenbringst, die Liebe, die du mir jeden Tag aufs Neue schenkst, all das lässt mich hoffnungsvoll in unser zukünftiges Leben blicken. Ich bin mir sicher, dass wir gemeinsam alle Schwierigkeiten überwinden und sich alle unsere Wünsche erfüllen werden. Zusammen werden wir eine Familie sein, so wie wir es uns immer erträumt haben. Und du wirst ein guter Vater für unsere Kinder sein. Ich schenke dir mein Herz und bin bereit, den Rest meines Lebens mit dir zu verbringen. Ich liebe dich, dein Liebe. Tani që po shkruaj këtë letër, po dridhem nga emocionet, se nuk mundem të shkruaj atë që ndjej. Nuk mundem, janë shumë. Ti më ndryshove jetën, më ndryshove çdo ditë më të bukur se tjetër. Dashuria jonë ka të cilë të gjitha të ndjej. Zemra, e di çfarë më pëlqen më shumë të ty, se çdo gjë? Thjeshtësia dhe pastërtia jote. Tani që po martohem me zemrën, gjëja e parë që po mendoj është se sa kënaqur jam unë për ty. Që të jesh nëna e fëmijëve të mi. Ti e di që unë do doja një djalë ndërsa ti një vajzë. Por, e di çfarë zemër? Mendoj se do të jesh e kryer për ne të gjithë. Për mua dhe fëmijë tamë. Kush e di sa herë kam menduar në mendim e pamatshme që një ditë do të jetë e jonë. Nida ime, faleminderit për ditët e lumtura. Faleminderit mamit dhe babit për kërcëshën e ëndra të mia. Faleminderit që je gjëja më e bukur që kam. Dashuroj dhe të kujtoj një turi të përjetshme. Mirë e lumë, tjerë.
mit. Opa, tjetër. Dëshiron ti, Jonida, se hadje të marrësh për burë Gerti Shehun? Do nështë ta. Sigurisht që pa.